Zotni Besi, je në iftum në familjen Gjën Stefa për një bashkëpunim për të prezentu disa nga figurat kryesore të librit prezentum Oazi i artë i gjuhadolit disa vite përpara. Kuptohet, do t'ja nisim si mas edhe prezentimit në libër nga kapitulli parë, por që është kapitulli më i vlefshëm duhet thënë që ka të bëjnë me patriot, atletarët dhe politikanët. E ndërtar ne së bashkut kemi zgjedhur figurën kryesore, figurën më të shnritun, figurën më të gjetun për këtë detyrë, Luiç Gorakuqi. Luiç Gorakuqi është trajtuar për shumë autorëve, e unë nuk jam i pari që merrem me të. Unë ndër ato jam mbështet për të prezantuar e të përcituar për të referuar, dhe këto nuk janë pak. Është Padër Gjergji, Gjergj Fishta, Padër Anton Harapi, Dom Lazar Shandoja, Mark Gorakuqi, Pirro Taku, Vebi Hoti, Fannoli, Stavri Vinjau e shumë të tjerë me të cilët unë jam mbështet për prezantimin e tij. E para gjë që duhet vënë dukje është fakti se ai që një politikan, një atletar, i një cilësie pothuajse pak të veçantë duhet thënë. E thona kështu, sepse tipi i tij dhe jeta e tij, përkushtimi i tij, dashnia e tij në atë dhot është pothuajse veçantë. Shumë kush e don atë dhon, por jo ashtu siç i thashë e ka dashur Luiç Gorakuqi. E thona këtë sepse ty ba jetën e tij në do të mrim tek pika fundore e momentit ti që edhe jo flet shumë. Teshti për të folur për dashninë atë dhot, unë po nalem në një episod të shkruar në një gazetë për mehet shumë kohë përpara, i nxitun për me prezantu 3 figura shumë të gjetuna të rrugicës sonë, që bëhet fjalë për gjetjen e njerëzve të denj që të na prezantojë denjësisht ne si Shkodër, ne si Shqipni. E kam nisë në fillim me Kardinal Kuliqin që është në kryt rrugicës, nuk nalem tek ai, e vazhdoj me tregimin e shkurt për Luiç Gorakuqin që flet shumë dhe e mërë me futbollistin e mirë njohur Loro Boricin. Po nalem tek episodi në cilin unë kam shkruar direkt për Luiç Gorakuqin. Qilja, një grua rrugicës, takon Luiçin e i thot: "Zotni Luiç, sa mirë që të pash, se mete gjithmonë lak shpijet e natë rrugicës rrallin aty të pa." "Po, pse kaq fort pas ka marrë malli për mua më zoja Qile?" i përgjigjet Luiçi. "As pak jo besa, e Qilja që kishte vu veti detyrë të malli me e prezantu Luiçit nuset kandidate e pyet: "Mor zotni Luiç, koha kalon, tashma nuk je i ri, alamet burri, i meqem, i pashim, të shumët janë ata që mas pengjereve apo dyrëve të qelër në pak sa të shohin me lakmi e dishirë. Kur ke nërmend me ba me mu martu?" Luiçi, pak i zonë në befasi, po me një pushjeshe i përgjigjet: "Pa, nuk e din ti maj zoja Qile se unë jam martu një herë, e në shqiptarët veças në shqiptarët katolik një herë martona?" Qilja e ngrime në vend, met dhe i thot: "Je martu, e unë nuk di gjë, unë si s'la gjë pa marrë vesh." Atëherë Luiçi nuk i përmohet gazit dhe me qiltërsinë e tij karakteristike i thot: "Si nuk din gjë? Unë, më zoja Qile, jam martu një herë e përgjithmonë me Shqipni." Po si e sheh Luiç Gorakuqi këtë qëndrim e këtë angazhim e këtë dashni të madhe në atë dhot? Ai thot kështu: "Fitimet që kam pas deri më sot për jetën time politike janë kënë rrezik jete, të shame e borxhe." E çuditshme kjo. Se si një njeri si ky të etiketohet kështu. Atëherë, si u kalit figura Luiç Gorakuqit, se nuk ra për qilët, që i thonë ana, por kontaktet, shkolla, kultura, e arritën e bane në të moment ku është Luiç Gorakuqi që ne e portretizojmë.
Janë kontaktet me elementat patriot si Bajram Curri, Mihal Grammeno, Azdreni, Saline Vica, Kel Marubi, Degjululi, Avni Rostemi, Terada, Fannoli, Hasan Prishtina, Dom Nikol Kaçorri, Isa Boletini, Sëtër Peqi, Qerqistopulli, Mustafa Qulli, Hilmosi, Risto Siliqi e shumë të tjerë. Pra, këto kontakte gjithsesi lanë tek njëri tjetri mresat dhe vlerat e veta. Ja se si shprehet Lyç Gorakuqi për qëndrimin që duhet majtë në atë dheut. Atë dheut është gjana ma e çmueshme që kemi në këtë jetë. Është vendi i bekum ku rron komi ynë, ku po shojnë eshnët e gjyshve tanë, ku kemi lim e rritun, ku do të përsëritemi në bi e nipat tonë, të lidhun edhe ato, si jemi ne, me gjuhë e me vllazni. Për atë dhe nuk duhet kursejm as munin, as therore, për shpëtimin e tij s'ka që në dhimbset as gjaja dhe as jeta. Por detyra jonë për para dhët s'ka maru, e as do të maroj kur. Për sa me përket mu, se për sa di e për sa mundem, nuk do t'i shmangem kur kësaj detyre deri sa t'jem gjallë, deri sa t'bëj hije mi dhe. Në libër, Lyç Gorakuqi është i trajtuar në disa nën kapituj të aktiviteteve tia. Është prezentuar si politikan dhe si burr shtetit, është prezentuar në aktivitetet e tia në jetën kulturore, në publicistik, në arsim e në poezi. Po nalemi të ju thonë disa fjalë për secilin për këtyre kapitujve. Si politikan e thame edhe ma përpara, por po vazhdojmë me një citim përsëri tijin. Njeriu nuk po të kënaqet vetëm me bukë, por ka nevojë edhe për gjellën e shpirtit. Bukë e punë kishim, ndoshta me gjetun edhe nën themrën e të hujit, por do t'ishte bukë e milmume me turp, do t'ishte punë me djerë gjaku. Ma mirë pra, le të kënaqemi me pak, e të fërgohemi në vojën tonë për të ushqymin e të forcojmë shpirtin me idealet e narta që nuk vdesin kur. Janë thanje që njesin shumë, janë thanje që prezentojmë shumë. Si burr shtetit, ati ka qëllu të jetë jo vetëm ai ma kryesort në lëvizjen e ngritjes flamorit në Vlon. Mund të thohet krahi djathtë i Ismail Qemalit, me bindet plot. Por ai edhe mas pat mundësin, ose mas sakt nevojat e shtyn të ishte minister në disa profili ministerish. Janë kënë 3 ministrinë cilet ai ka dhënë kontributin e vetë. Në Ministrinë e Arsimit, në Ministrinë Botore dhe në Ministrinë e Financave. Në të treja këto ministri, ai jo vetëm që ishte shembull tipik, shembull i pastërtisë, i moralit dhe e adhe dashnisë në punën e tij, por jepte edhe citime, jepte edhe vlera të cilat na po i prezantojmë përsëri. Unë jam autor që me anë demokracisë të zhvillohet sa më tepër populli ynë. E nala këte për të bërë të ditun se Lyç Gorakuqi ka qenë përfaqësuesi më tipik i demokracisë sonë. Pra, një demokrat i mirë fillt në jetën e tij politike dhe vetare. Le të vëmë dorën zemër e të ruajmë interesat e shtetit, se të mos fitojmë namt e mallkimet, jo vetëm të bive, po dhe të nipave, stërnipave tonë. A do në citim më të bukur, se sa ka që për t'ja thonë këtyne që janë sot në pushtet. Pra, monohuni që të mos i leni nam vetes, monohuni që të leni hijet mirë dhe jo hijet keqe në jetën tuaj politike dhe detare. Nërsa në një moment Pirotaku shprehet kështu për te. Gorakuqi nuk që vetëm një ekonomist i shumë, por dhe njoh si thellë i talentuar i problemeve financiare që diti të zgjidhë me mjeshtri të rrallë, mjaft çështje të gravituna të lidhen me te në kushte mjaft vështira. Një rast
i rrallë për tregu zotësinë për të shpërtu shtetin nga kriza e sotme, sepse në jetë atë kishte karakterizuar gjithmonë guximi, shpirti, iniciativës dhe inovatorизмit. Shifës e shishnull në fund. Prezenton e buxhetin e vitit nga trashëgimi i një vitit më përpara me 7 milion franga orë borxh, në një tepris një vjet më rapa 1.300.000 franga orë. Pra shifeni çfarë punët kolosale ja dash me bali i Gorakuqit për ta tetërsuar dhe përmys ekonominë e financës së asaj kohe. Nërsa në kapitullin e kulturës, përsëri tyra jo zgjatun, por për shkurt, ai ka qenë aktiv shumë në veprimtaritë kulturore të ndryshme dhe një prototip që letet kuptohet të kreta që ne do të mbështeten ata kultura pranimore, do të marrim prej kulturës pranimore, duhet të asimilojmë kulturën pranimore, por nuk do të humasim vlerat tona, nuk do të humasim vlerat kombëtare. Dhe në këtë drejtim, ai thotë kështu: të punu për këtë kulturë, ai nuk mendonte të kundërvend të kulturës botnore, por as të zhvillohej jashtë saj. Ai shpresonte se me arritjet më të mira mund të kontribojmë në thesarin e saj, një ashtu siç do të ishte mirë edhe sot e kësaj dite. Në sa si publicist, njihen oratoritë e tija në çdo takim që ka bërë në ministrit ndryshme, në mbledhjet ndryshme, dhe përsëri Pirro Tako e citon kështu: stili i tij i këndshëm spikat qysh në shkrimet e para e erdhi të e përkryer në sajt e një kulture të gjanë që e asimiloj me shumë përfitim dhe që i vëm në re në personalitetin e tij shumë anshëm. Mendimet e tij të prehta në çdo karakter i qofshin, na japin me një frazë që qartë, të këndshme e të rrjallshme, dhe duke u theksuar se Gorakuqi është një nga publicistët orator që e përdori me shumë sukses stilin e tij, frazën tepër gjatë. Tu i kenë barci idealeve të përparimtare qështnore, ai është gjetë kur do herë përballë forcave agurzeze, sepse në kohën kur ai kontriboi dhe la për aldheun, do të mos harrojmë është një kohë ku ala metorinat e feudalizmit dhe metorinat e skalumes së pushtetit osman ishin shumë aktive, shumë aktuale. Nërsa, si poet, unë kam zgjellë disa citime të vogla, të cilët do të më lejosh të interpretoj i fije. Po nalena për të citu disa fragmente nga poezitë e tija. Këtë gjuhë tingëllueshme, të amël e trimnesh, këtë gjuhë plot bukuri, që ne të mjerëve na çon gjithë zemrën pesh në dhet huj, larg këtu jeni. Si të bjerë gjuhën një popull shqim maron, në shumë qeta ka monda, gjuha njerëzit i bashkon, lidhun si vlla me vlla. Nërsa në një moment të emigrimeve të tija të shumta, prej detyrimeve që ka pas për të lanë kontributin edhe dhe të shprehet kështu. Por i mjeri, atë dheun me lanun modesht prap, në vend huj me këthy, por ani dola me zanun si me mujt ma mirë me i shërby, e predhimit këput lërg saj, zan me i dasht e fort të i kja. Vazhdojmë, do ishe i mjeri të muj me kënu në një mënyrë në të vlaznit me i nxe, në dashnit vendit me i forcu sidomos masën e re, që më takoj mu kja dhën ti, kanë me më qesh pra mirë e di, por ani, hajt u dhe marë, vjersh, shko, del, fush, malekodër, ma shetit Shqipnin tanë marë, hinë në të mrame në qytetin tonë, në Shkodër, në luktun e mos drujkot, gek post riba të shpot del për zot. Pa kalu tek momenti i fundit, pra tek mbyllja e jetës tij, do të dëshiroshim me citu disa nga thanit që kanë për te. Edhe këto të shkputën nga libri,
po jo të gjitha, vetëm disa të zgjalluna. Dëgjoni çfarë thot profesor Aleksandr Gjovani. Ai që e ka njohë mirë Luiç Gorakuqin, sikurse unë, nuk mund mos diktonte në te patriotin e ndershëm e të Kollum, me gjithë kuptimin e fjalës, jo vetëm Shkodra, vendlinja e tij, por gjithë Shqipënia e çmon dhe e kujton me ndërim emrin e Luiç Gorakuqit. Në Stavri Vinjau shprehet kështu. Sa më mirë që e kam njohë, aq më tepër kam qenë i shtrënguar ta respektoj. Veteran i qeshtjes pothuajse 30 vjeçare në shesh të Nerit, pa prore, pa lënë në shërbim ta dheu tan forcën dhe tan jetën e tij. Kolkom si thot, për jetën politike të ndershme flasin veprat. Luiçi ka qenë adhetar i kullut e i panjoll. Është përpjek që atë dhe ynë të ketë një pavarësi politike ekonomike. Luiç Gorakuqi ka qenë besnik i popullit. E ka dashur në Shqipërinë me gjithë fuqinë e shpirtit, për te ka sakrifiku ëndjet më të ëmbla të jetës. Është gjetë në çdo veprim që ka qenë për të mirën e dhot në batë luftës për mbledhje letrare, në redaksinë e gazetave, në tribunat e parlamenteve, në të përpjekun me përfaqësues të huaj. E ke qetë të i fol me malësor, me punëtor, me burra të pjekun e me tri, me njerëz të të gjithë shtresave. I dalun për popullit, jetoj, luftoj, vujti dhe vdiq për popullin. Figura pastër morale e ndershme sa zbahet, meti i tillë deri në fund të jetës. Kishte në dorë arkën e shtetit, e smur asnjë centim më tepër se ç'ai i përkiste. Me dhjetra vetë dëshmojnë se në kohën e ikjes në Itali, kohë rrëmuje, ai mur nga arka 800 franga, rrogën e dhjetorit, të i dorëzu parat e tjera me diftes të rregullt e të i thonë se ato janë djersa popullit. E shkputa këtë citat. Jo kot, për t'ja bat ditën paka shumë, edhe atyni që sot me financat losin me këtë popull. Kanë shkruar dhe kanë folë për të shumë klerik. Unë po nalem për cilin e dita citime të tyne. Ndërto, paldoda. Nëse përjashtohet Gorakuqi që vetëm ai ka një kulturë të përshtatshme, ka një adhetari të shëndosht dhe një uri të gjanë për njerëzit dhe për sendet e Shqipënisë, asnjë nga anëtarët e qeverisë, qoftë të asajt më aparshme, qoftë të sasmesh, nuk mund të thotë se paraqet denjësi Shqipëninë dhe të mbroj si duhet interesat e saj. Luiç Gorakuqi për cilin mund thuhet pa gabim se Shqipënia e pavarshme që ëndra e rinisë tij, që dëshira e zemrës tij, që qëllimi i veprimit tij. Tharmi e patriotizmit shqiptar është Gorakuqi. Gorakuqi e Gorakuqi. Të vetmit arkitekt që pati kjo nanë shkret, Luiç Gorakuqin. Po hudhën tashmë në mbylljen e jetës tij. Është një tragjedi të cilën unë këtu e kam prezentuar. Dora kriminale e Baltostamols e komanduar nga vet Ahmet Zogu, përmes veglës së tij konsullit të Zogut në Bari, qetin Saraqit, krimi i kopshëm i 2 marsit 1925. Pra një atentat i bën ndaj tij dhe në vorrimin e tij ku kanë asistuar shumë patriot, në të tjerë fjalë që janë majtë janë të Hasan Prishtinës dhe tha i thotë kështu. Një ditë do të vijë që monumentin tatë do ta ngrehim në Shqipëni. Atë ditë na i tregon gjaku i të derdhën në rrugët e huaja. Sot, po ulena me një respekt madh përpara trupit tanë të shenjtë, e dikur do të ulena përpara atij monumentit. Lam të mirë, o mik i madh, o nera komit ton, të jesh i qetë se shpagën tate do ta marrim dhe lullëzimin e përparimin e Shqipënisë mund cage të idealizmit tanë do ta realizojmë. Vdiq
Lyç Gorakuqi dhe tragedia e barit përfundon kështu. Ministri i Financave të Shqipërisë vdes me 400 direta të marruna ha, të gjetuna si shkun vinjau, në to petkat grisuna, që mollo një bark të pangimun, që do të apogulloj del e zbet para dritës të një fakti kaq elekuent. Unë kam pas fatin të shoh në muzeun e Lyç Gorakuqit dikur, por edhe në muzeun sot që ekziston, në magazinët e muzeut sotëm, kostumin e Lyç Gorakuqit është pikrisht ashtu siç prezantohet këtu tek Vinjau. Në mendje po mundohem të interpretoj poezinë e Fanolit. Nënë moj, mbaj zi për vllan, me 3 pluma në Iran, na e vran, e na e shan, e na i than tradhtor. Se të deshte, kur s'të deshtin, se të qante, kur të qeshtin, se të veshte, kur të gjveshtin, nënë moj, të ra dëshmor. Nënë moj, vajto, merr malin, laru ta përmysen djalin, që me Ismail Qemalin ngriti flamurin trimror. Nënë moj, ma qaj në vlor, ku të dha liri kuror, shpirti bardh si debor, ti si dhe as zvar për hor. Nënë moj, qesht përpjekur, goj mjalt e zemër hekur, syrgjyn gjallë, e syrgjyn vdekun ky vegan, liberator. Dhe është për të ardhur shumë keq, që pikrisht në blonë, aty ku është lapidari i madh i flamurit, figura e tij nuk ekziston. Nuk ka ma turp për atë ton, nuk ka ma keq për prezentimin e kësaj figure kaq të madhe. Por kam frikë sana. Kam frikë se pikrisht kjo është edhe një në ato që ne sot po e vujmë, pa të mos gjetonit e të tjerëve Lyç Gorakuq. U mundova me e prezentu këtë figurë mallore me kaq minutash që ne vum dispozicion. Por gjithherë t'ju referu librit në cilin është portretizu kjo figurë. Përsëri t'ju referu librit, unë po e mërdi portretizimin e tij me thanjet e huazume të Domlazer Shantojës. Shka mund të shtoj tash pena e ime e vogël. Në kapitullin e patriotëve, politikanëve, atletarëve, me zëdni Besin kena zgjellë çiftin Çoba. Pra, Not Çoba dhe Maria e Not Shops, ose Taqja e Not Shops, si pseudonim. Not Çoba ka lind në vitin 1865 dhe ka vdek në vitin 1945. Nësa Taqja është 10 vjet më e re se sa Noci. E kena zgjedhur edhe për një fakt interesant. Ky çift ka pas shumë të veçanta të veta. Është hera parë që publikisht është një çift që martohet me njohje dhe e jo me shkosi. E kena fjalën në vitin 1800 sa, 1900 po, pra me një fjalë jo në kohë të teshme ku shumica është ndryshe në lidhjet e veta. Kjo ka ndodhur çuditërisht në një udhtim të përbashkët në një vapor kur këta po shkoshin në Itali. U njohën, Nocit i pëlqeu inteligjenca e vajzës, Marijes, dhe që aty i dhan fjalë njëri tjetrit që do të jemi së bashkut në jetë. Por nuk ishte vetëm kjo. Interesante është sepse ata përkoheshin në mendime dhe në idealet e tyre, që të dy me dëshirën e flakt për dhanë kontribut në atë dheut. Edhe e gjithë kultura dhe shkolla tyre kërkohesh që të shërbesh atë dheut. Not Çoba rrjedh me një familje tregtare mjaft pasur, ku mendohet kanë pas edhe vaporët e tyre, pra tregti goxha e fuqishme e asaj kohe. Flet qartë edhe 2 shtëpi të cilat na sot i njohim, njëna
shumë e bukur me arkitekt indormenën, Kol Indormenën që është në rrugën e Gjuadorit, dhe tjetër është në pedonalen po me emrin Kol Indormenës. Vazhdojmë, Noci kryen shkollën, ose më mirë shkollën në kolegjin Savarian, një në shkollat më të njoftun atë kohës me emrin jo vetëm në vend, por edhe ndërkombëtarisht e njoftun. Dhe mandej vazhdon me shkru në shkollat e larta në Itali, ku kryen për ekonomi. Te shkolla e kryen Venedik, si qytet me fjalë, në Universitetin e Venedikut. Në ambientet e shkollës, qoftë në Itali, qoftë edhe në Shqipni, nga dëshira e flakt për atë dhënë, ky bie në kontakt me shumë patriotë të asaj kohe. Dhe për ty në kuptohet merr tharmin, si djalë i ri, për t'i shërbyer atë dhët me dashni e vullnet mirë. Në vitin 1908, është antar i klubit Gjuha Shqipe. Klubi i parë, shumë interesante e asaj kohë, dhe të jesh antar i saj do të thotë kesh pas kapacitet, se nuk kanë elemente që janë do kushdo në atë ekip, në atë klub. Në vitin 1913 është kundra traktatit famshëm e fatkeq të Londrës. Në qëndrimet e tija politike, ndryshe nga qëndrimet patriotike e adhetare të ambientit të oazit Gjuadorit, se nuk janë vetëm këto, patriot dhe adhetar, ky man qëndrim zogullian. Pra, është ndryshe në mendime të tija në krahasim me Ligjë Gorakuqin e shumë pasus tjerë, që janë kënë antizagullian. Merr pjesë në Kongresin e Durrësit 1918 dhe në vitin 1920 është përfaqësues i Shkodrës dhe në Kongresin e Lushnjës, ku edhe vendoset si ministër financet nga qeveria e Lushnjës atjeshme. Është kryetar bashkiet në Shkodër për 2 vite, nga viti 1937 dhe 1939, kur pushtohet Shqipnia nga fashistët, nga Italia fashiste. Është kundra pushtimit Italisë fashiste, ma në qëndrim në i këtij pushtimit, por për fatin e keqti të kenë se ai ishte zogullian në pozit e në mendime, kur qeveria e marrën mas 44-shit, pra qeveria komuniste, ose diktaturë si dësh venjamin, atë e fut në burg fill. Dhe në mujt e parë të vitit 1945 vdes në tortura. Pra ka ba një mëdhje shumë të keqe për vlerat e tija, për kontributin e tij, për patriotizmin e tij. Nërsa për të shoqen, punalen e i fije pak ma gjatë, jo se ka pas vlera në ambientet politike e sociale, në kuptimin e vendeve të përcaktuar si autoritete, por ta që ka kënë diçka e veçantë nga gjana tjera. Pra, ka pas kry shkollën e ullt në Shkodër dhe mëne ka kry shkollë në gjimnazin e Zagrebit. Po në gjimnaz Zagrebit ka pas fatin me mësu 3 gjumë. Ka mësu italisht, ka mësu gjermanisht dhe ka mësu edhe serbo-kroatisht. Nuk ka kënë pak për një vajzë, për një femen, të asaj periudhe me ditë 3 gjumë pas gjuhës kombëtare. Pra një bagazh kulturor të veçantë për tana vajzave dhe grave të asaj kohe. Rrjedh për një familje me shumë emën, për familjet Shiroka, pra të shkrimtarit Filip Shiroka, të e mëll me doktorin e famshëm, Frederik Shirokën, dhe jeta saj është kënë jetë shumë aktive, jo thjesht në familje me cilin kishin shumë mirë kuptime dhe shumë bashkësime në idena dhe në mendime, por edhe në jetën e përgjithshme politike e sociale të Shkodrës në atë asaj kohe. Ka meritën tjetë themelusja e Komitetit të Grus Shqiptare në vitin 1920. Gjatë që i bani që ky organizëm social, femnor, të japin pik shtetit të asaj kohë për të pranu në OKB. Nuk është pak kjo, një vlerë që duhet të theksu.
Ma mrapa, ajo ka aktivitete të ndryshme dhe në komitet poja merr pjesë si kryetare është edhe kryetare e nderit Habibe Bekteshi, e shoqja e Hasan Efendi Bekteshit. Sekretare e këtij bashkësie kanë Pavlina Leka, arktare Albina Shiku e emra të tjerë cilët unë nuk po i lahoj. Në librin Gruaja shqiptare të Fatmir Musajt detajohet kështu kja kohë. Ky komitet do të kishte këto antarë: Qamile Bushati, antare e nderit, Maria Qoba, kryetare, Age Koka, nën kryetare, Pavlina Leka, sekretare, Albina Shiku, arktare, Marta Esadedin Begut, ekonomiste, Gita Suma e Zina Ashiku, Tina Gorakuqi, tjerë këshilltare. Po nalëm të një kësitim. Ne kemi pas gjithmonë për qëllim jo nderimin dhe lavdimin e popullit, por vetëm shërbimin e dheut e atia dheu që të parët tanë kanë ditë me rujt kundra sa mësymjeve të armiqve. Është citim që e ka thënë vetë Maria Qoba. Një ndër kontributet e veçanta të jetës saj është edhe jo vetëm grumullimi dhe fushata e grumullimit të pareve për të ndihmuar luftën e Kuplikut, por edhe ndihmesa direkte e saj së bashkut me Habibe Bekteshin, infermierë si ndihmëse direkt të plagosënve dhe të vramëve të asaj kohe, të asaj lufte. Një kontribut që para të periudhë kohët është jo vetëm shumë i veçantë, por pothuajse i papranueshëm ase. Për arsye se opinioni publik i asaj kohe femrën nuk e lejote me kanë pjesë e bashkësisë me burra të tjerë, me fjalë me mashkuj të tjerë. E këto dyja e mos edhe të tjera, po këto dyja të veçume janë kanë pjesë e asaj lufte. Më mrapa prezantohet një revistë, Gruaja shqiptare. Edhe kjo është e para revistë. Ka pas 9 numra dhe kuptohet e gjitha kjo është kontribut jo vetëm i saj, por i grave dhe vajzave shkodrane. Janë për të theksu këto evenimentet asaj kohe, sepse në qytete tjera asë u pibzante ky muhabet, do të thonë nuk ishte absolutisht jetë të gjallë femnë në qytete tjera. Ndërsa në Shkodër jeta kulturore aktive e qytetare bante punën e vetë. Shqisit shkruhet në njënin nga këta numrat. Zakonet tona, është titulli. Zonja shkodrane, ju do t'jeni ato, që do t'jeni ju t'i prini motrave tuja bashkëshqytetareve në ullë të përparimit. Ju do t'kujdeseni me i ba me u zhduk për i vendit ton ata zakonet pa pëlqyshme të cilët të na pas met në trashëgim për të parve ton, sot nuk kanë marrë sytë që ndrojnë në faqet asaj rreze qytetnie që ka të zanë me flakru edhe ndër ne. Pra, shifë çfarë qëndrimit është majt për asaj reviste. Nësa tek detyra nënës, një artikull tjetër, shkruhet kështu: Gruaja shqiptare lypset të qëndroj e të përparoj, jo veç në Shkodër, por të përhapet në të gjithë vishjet e Shqipërisë, në mos tjetër për të diftu botës të qytetnume se edhe gruaja shqiptare din me vepru, e din me dasht, e me ndëru atë dhe unë vetë. Sa bukur. Por edhe tregus, e thame pak më përpara, pra Shkodra ndryshe nga ambientet tjera qytetare. Për aktivitetin e kësaj gruaje, çuditnisht ka shkru një libër Filip Shiroka, tek Zani i zemrës. Pra një libër i tonë ku shtu kësaj figure. Është interesante që të lexohet, që edhe të njihesh me të ma detajimisht për këtë figurë kaq të madhe. Me rastin e 90 vjetorit pavarësisë në nënor 2002-shit, presidenti i Republikës Shqipërisë, zotënjër Fred Mujsiu, i dha Maria Qopës urdhnin në infrashriart me këtë motivacion. Luftare e lëvizjes së viteve 20,
kundër mosqottimit të Shqipënisë dhe për emancipimin e gruas shqiptare. E për fatin tonë të keq, kur ajo vdiq me një ceremoni shumë të thjeshtë dhe të varfër. Askush nuk e nderoi. Për hatër të qëndrimeve të asaj kohe, qëndrime të opinioneve politike të vitit 1954. U mundum që kapitullin e patriotëve dhe të arve ta prezentojmë me këto dy grup elementesh, pra me Lyq Gorakuqin veçanti, një figurë cilën nuk po përsëris fjalët për te, si edhe për qiftin Qoba, që qift i veçantë, jo vetëm në qëndrimet e veta dëtare dhe patriotike e politike, por edhe si qift i veçantë edhe në drejtim të emancipimit social. Le të takohemi në kapituj tjerë, ku do të prezentojnë figurat tjera, jo ma pak të vlefshme me thamë, sepse oazit nuk i kanë mungu figurat nga të gjithë sferat e jetës sonë, politike, sociale, kulturore, artistike, e tjera e tjera. Miq të An Heritage, miq të Antena Televizion. Në përgjithësi, në kohën e konsideruar moderne, po sidomos mas shekullit 21, në këto ditë që kalojnë 20 vjetet e para të këtij shekulli, karikatura, piktura, humori në vizatim është diçka e cila jo vetëm haset thjesht, lehtë, por kompensohet edhe me fotografi, me përpunimin e saj, me domethënien në përgjithësi, me lojën e madhe që bëhet në Facebook, me pikërisht fotografin, përpunimin e saj. Por dikur, kur fotografia ishte shumë e vështirë të përpunohesh, kur ajo ishte në hapat e para të zhvillimit saj, kur stampohesh me shumë vështirësi, kur ishte diçka jashtëzakonisht e rrallë, dhe në përdorimin e gazetës, e kam fjalën për gjysmën e dytë të shekullit 19 dhe fillimin e shekullit 20, leadershipin e mrekullisë të humorit, biles edhe me ngjyra, e kishte ilustrimi, e kishte karikatura. Bile në kohën e 1870-s, 1900-s, 20 vjetëshin e parë të shekullit 20, ilustrimi, karikatura me ngjyra kishte kulmin e saj. Në fakt unë kam gjetur prej kohësh dhe kur punoja dikur në arkivin e Muzeut të Shkodrës, gjeta disa prej fletëve të mëdhaja të karikaturës bukur, humoristike, por dhe politike. Me ngjyra bolognese. Ishin faqet gati si postera të një reviste të shkëlqyer me ngjyra, që quhesh Il Pappagallo.
Në fakt është revista humoristike dhe politike e këtij burrit të jashtëzakonshëm si Augusto Grossi. Bolognez, talent i pikturës, krijues i Il Papagalos, dhe në variantën frëngjisht, i cili ishte një talent pikture, u paraqit si një talent pikture, por më vonë duke krijuar Il Papagalo, që në vitin e largët 1875, arriti që me karikaturën në ngjyra, me Il Papagalo, të trajtonte të gjitha problemet e kohës, të gjitha problemet politike, nacionale, të kohës me karikaturën me ngjyra. Pse ishte interesante për ne dhe çfarë gjeta në arkivin e muzeut të Shkodrës. I kishin ruajtur me shumë kujdes njerëzit që i kanë mbledhur dhe i kanë pasur përpara meje aty. Po i trajtonte edhe problemin tonë të madh të 1910-s, 1911-s, 1912-s. Lëvizjet e fuqishme, patriotike. Në mënyrë humoristike, me karikaturën e famshëm të Augusto Grossit, i talentit të jashtëzakonshëm të krijimit, babait të krijimit të karikaturës politike dhe humoristike njëkohësisht në Itali, por që mbuloi edhe sektorin e Ballkanit, të Evropës. Ishte një veçanti e jashtëzakonshme, e pa fjalë, e madhe, sepse ti duhet njihje politikën, duhet ishe një gazetar, duhet njihje politikën ndërkombëtare, duhet ta ndiqje atë, të kishe updatet e duhura dhe pastaj ta hidhje në karikaturë. Ta hidhje në karikaturë dhe në mënyrë në postera të jashtëzakonshëm, në mënyrë që ta shifte gjithë bota pastaj. Kjo revistë, kjo gazetë përhape edhe në Paris, shkonte në Vjenë, në Romë, në Madrid, në Berlin, në Londër. Nuk pati sukses kur filloi lufta e parë botërore, Il Papagalo u mbyll në 1915, por Il Resto del Carlino, e famshme revistë gazetë italiane, i bëri një omazh të jashtëzakonshëm në 75 vjetorin e tij, karikaturistit më të madh italian të kohës atëre dhe të humorit politik në karikaturë, i cili për kohën ishte një nga mrekullitë e mëdha të gazetarisë. Kthehemi ke ajo karikaturë politike, nacionale, rajonale, ballkanike e trajtuar në Il Papagalo. Në fakt, aty punonin shumë gazetarë, punonin njerëz të jashtëzakonshëm. Ky është i famshmi baba i Papagalos. Por trajtimi i çështjes ballkanike, i të smurit të asaj kohe të Bosforit, i cili ishte Turqia, raportet që kishin fuqitë e mëdha me copat e Turqisë, krijimi i shtetit independent, tentativat e mëdha të krijimit të shtetit independent shqiptar, kryengritjet e malsorëve, Mirdic, kështu i quhen, pikërisht edhe gazeta, malazezëve, bullgarëve, në përgjithësi trajtohen karikaturën politike të Il Papagalos në mënyrë, këtë e them, pa asnjë lloj ndrojtje, të shkëlqyer dhe me një larg pagëmsi dhe djeni të shkëlqyer për mi lëvizjet politike të asaj kohe, me një qëndrim të mahnitës, sa mirë, sa bukur, sa qartë dijeshin dhe transmetoheshin në publik edhe problematika e madhe e gjithë rajonit të Ballkanit. Pikërisht një revistë e cila kishte si qëllim humorin, por bënte një humor politik. Ne sot nuk e dim ta bëjmë akoma. Dikur ka qenë Hosteni, sot mundohet pak Mapoja, por ne nuk dim ta bëjmë akoma
karikaturën politike në humoristike. Ndërkohë ajo është jashtëzakonisht e rëndësishme edhe për testatat mëdha të botës. Është e rëndësishme për blogjet mëdha të botës, është e rëndësishme për tabloid të mëdha të botës. E përdorin në mënyrë të shkëlqyer. Kjo që po tregoj unë është gati 2 shekull përpara e filluar dhe po vazhdon në përgjithësi krijimtarinë e saj nëpër tabloidet e mëdha që ka bota. Çfarë gjeta në arkivin e Muzeut të Shkodrës? Unë gjeta disa prej këtyre faqosjeve, posterave të Il Pappagallo si kishin bënin me ne. Pastaj arritat që të gjej edhe në internet, por aty ishin originalet dhe vazhdojnë të jenë originalet. Bile kolegu Ndriçim Mlika i realizoi edhe në një mënyrë akoma më të mirë, të bukur, janë në Kala, në Muzeun e Kalas së Shkodrës, që janë të printuara në plastik, që nuk prishen, dhe si të huajt edhe ne i kemi mundësi që t'i shohin pikërisht këto karikatura të kohës 1910, 1911, 1912, që tregojnë pikërisht vështirësitë e kohës, rrëzimin e perandorisë osmane, coptimin e saj dhe njëkohësisht lëvizjet për pavarësi, lëvizjet e mëdha që ishin në Ballkan, duke i shikuar gjithmonë me principet dhe me kritikën e madhe që i bash qëndrimeve që kishin fuqitë e mëdha. Një nga më të bukurat është pikërisht kjo e para, cilën gjithmonë kam dëshirë që ta nxjerr. Janë 2 topat vendosur kundra njëri tjetrit. Në fund fare është një i veshur folklorikisht shqiptar me një top të vetin, dhe në fillim është një top që prezanton Turqinë, dhe midis tyre janë fuqitë e mëdha duke u grindur me njëri tjetrin. Në kodra në male duken malcor, mirëdic, kështu shkruhet, mirëdic, malcor nga jugu, malcor nga veriu, bile edhe diku malazes, që rrinë në periferi dhe janë gati për sherr, kështu e trajton edhe karikatura, por qëllimi i kësaj karikature është për të treguar fuqitë e mëdha, Britaninë, Gjermaninë, Austrinë, Italinë, Rusinë, që nuk bëjnë kur gjë tjetër, vetëm se edhe grinen me njëri tjetrin, po njëkohësisht duan të ndajnë shqiptarët që janë çuar në kryengritje, pa diskutim që janë çuar në kryengritje, jemi viti 1910, 1911, 1912, në fundit perandorisë në Ballkan i dhanë fund shqiptarët me kryengritjet e tyre, nuk i dhanë fund as bullgarët as malazezit, edhe shkretët mbeten edhe pa copat e tyre të vërteta. Dhe njëkohësisht një prej përfaqësuesve të tyre, sidomos ai italiani bashkë me francezit, duke i bërtitur turqëve që jo, ju qëndroni sepse ne merremi ne me këtë punë. Karikatura do të tregojë qartë momentin e kohës, momentin e 1910-s deri në vitin 1912. Është jashtëzakonisht e qartë, jashtëzakonisht e pastër dhe ka një qëndrim të shkëlqyer të kohës për mbi ngjarjet përmi Ballkanin, por sidomos në raportin që ka perandoria osmane me shqiptarët në përgjithësi. Në një tjetër karikaturë kemi të bëjmë me një muezin i cili po lutet, po falet, dhe fuqitë e mëdha që edhe ato po bërtasin. Por nërsa ai thot lutjen, Grasi, karikaturisti i jashtëzakonshëm, do që t'i tregojë që fuqitë e mëdha nuk e kanë hallin ke lutja, janë duke u lutur për diçka tjetër. Edhe kush është diçka tjetër në rajon, edhe diçka tjetër që është në rajon është oshtima, e shkruar në italisht që është oro është ari. Pra, e gjithë kjo sentencë ka që madhe ku e ka hallin, fuqitë e mëdha ku e kanë hallin, pikërisht ke përfitimin. Në një karikaturë tjetër, në një superlativ tjetër karikature, posteri
politik me humor, janë fuqitë e mëdha, është Britania e Madhe, është Franca, është Rusia, është Austria, është Italia, është edhe Turqia brenda në një flakën, në flakën e një shandani, dhe rreth flakës është kryengritja shqiptare. Të gjithë po e shohin kjo flutur, historia është e tillë, flutura që sillet rreth flakës. Ajo sillet, por dikur vjen puna për të djegur. Dhe të gjithë kanë kokën e lartë. Çfarë po presin? Po presin që digjet është kjo flutur, është insurreksioni shqiptar, janë kryengritjet shqiptare, dhe të gjithë e kanë kokën sipër për të më pak kur do të digjet, apo po e ruajnë që mos digjet. Pra karikatura ka një qëllim të jashtëzakonshëm, ka një shikim të jashtëzakonshëm përpara, i cili do të tregojë që janë mbledhur të gjithë në fakt. Kryengritja shqiptare është një flutur për to. Ata mund të presin që me të vërtet ajo të digjet në një flak që e kanë ndezur vetë dhe përcaktohen mirë, janë me shkronja se kush është kjo flak. Por edhe me shpresën se mund të vazhdojnë akoma më gjallë. Është një ankthpritje, është një mëdyshje, por njëkohësisht edhe një qëllim jo kaq i sinqert, jo kaq i qartë dhe jo kaq i ndërgjegjshëm për gjithë fuqitë e mëdha në raport. Edhe me kryengritjen e shqiptarëve, por në raport edhe me vetë perandorinë tash në degradim, perandorinë e madhe turke osmane, e cila po rrëzohesh për ditë më tepër. Këtu kemi pastaj një poster tjetër jashtëzakonshëm ku të gjithë fuqitë e mëdha, duke qenë kështu të pavendosur, duke qenë me mendime jo kaq shumë të barazvlefshme me njëri tjetrin, me interesa të kundërta, po tërhiqen nga shqiptarët. Është një malsor shqiptar që po i tërheq drejt Greminës. Posteri karikatur ka këtë qëllim, për t'ju treguar se shiko, po fillon lufta. Po ju po shkoni drejt Greminës duke filluar luftën se nuk po zgjidhni asgjë me fjalët e shumta që keni. Dhe patjetër janë kështu mbajnë flamur kundra luftës, për shembull, edhe janë me luftën, mbajnë flamur nga më të ndryshmet, me fjalit nga më të ndryshmet, dhe ndërkohë luftëtar bullgar, malazez, serb, shqiptar janë maleve, po ashtu janë dhe malësor dhe mirditës, kështu i quhen, dhe shqiptarit duke i tërhequr në Gremin, të gjitha fuqitë e mëdha me anë të militari. Është posteri i shkëlqyer, i jashtëzakonshëm i momenteve të 1910-s. Këtu kemi një poster tjetër, karikaturë, ke John Turqit me Abdylamidin e dytë, kushtet që i venin, fuqitë e mëdha, pikërisht perandorisë, kushtet për reforma, kushtet për, siç vjen edhe sot, për demokratizim, kushtet për liri, kushtet për ekonomi, kushtet për anë sociale. John Turqit në anën tjetër që po e ndjekin se duan pushtetin dhe ato, në anën tjetër janë fuqitë e mëdha që kanë edhe ato kërkesat e tyre, dhe në çdo anë ka pastaj edhe nga një kryengritje të vogël. Në fakt posteri do me tregu që ka marrë rrobullime, është ngarkuar edhe me disa ngarkesa që nuk i mban dot vetë perandoria, duket në mënyrë qesharake, frika që ka vetë edhe për ngjasja me Sultan Abdylamidin e dytë, i ndjekur nga të gjithë. Posteri do të tregoj që është kësaj radhe perandoria në rrëzim, është në grahmat e fundit, është në ndjekje, po e ndjekin të gjithë, janë gjithë kundra, pavarësisht se një shumicë e tyre bëjnë sikur po e ndihmojnë ose bëjnë sikur i vënë kushte. Në fakt është duke urrëzuar, po pasojat dihen më vonë. Këtu kemi të bëjmë me një poster tjetër ku fuqitë e mëdha çojnë një shqiptar maj durve tyre dhe ja paraqesin perandorisë, ja paraqesin një turku me çall, pashaj turk, për t'ia treguar se shikoj ne jemi me këtë. Në fakt tregojnë edhe dy qëndrime të kundërta, një rusi dhe një italiane që kanë kthyer shpinën, por në përgjithësi, ose një gjermani që qëndron si arbitër, por në përgjithësi në maj të duarve të tyre kanë shqiptarin.
Posteri karikatur do të tregoj që tash po teprohet shumë. Po teprohet në mënyrë të jashtëzakonshme nga perandëria që ka durrët e mbyllura, njërën dorë të zënë me disa prej kushteve që janë vendosur. Dhe shfaqja është që ne shikojmë në çdo moment kemi edhe shqiptarin majtë duarve tona. Është posteri i vitit 1911, flet qartë për momentin kur jetohesh. Duken edhe ana folklorike, ndërtimi i kostumit të shqiptarit se sa i mirë goditur është në posterin e një nga revistave politike humoristike më të mëdha që ka pas gjithë kontinenti evropian. Këtu kemi të bëjmë me plazh. Shumë interesant, është një plazh i madh ku po lahen të gjithë, janë edhe fuqitë e mëdha, janë edhe shtetet e Ballkanit, por rol kryesor Turqia lotsin shqiptarët. Bile quhen edhe grandi parentele, domethënë janë familjet e Ballkanit, fqinjet, familje, ka Serb, ku ka Bullgar, ku ka Maqedonas, ku ka Malazes, ku janë edhe shqiptarët, bile shqiptarët ndahen në shqiptar, malsor, mirditas, hypin një varg, patjetër ato kërkojnë, me vargën e tyre kërkojnë liritë, pavarësitë. Në përgjithësi, aty është po tenton të lahet edhe Turqia, kanë bërë si femër. Po tentojnë që ta ulin një farë mënyre dhe ta modernizojnë, por dhe ta ulin në qenien një perandorie të fortë e cila ndëgjon. Është një karikaturë e cila do të tregoj një det të përbashkët i cili nuk është se po krijon një statu quo të madhe, po përgatit diçka tjetër. Ajo varga me të vërtetë që ka një destinacion, por nuk e dihet se sa do mbaj dhe këtë do mbaj sipër. Me të vërtetë që bisedat bëhen, po të gjithë janë në ujë edhe mund të mbyten. Në fakt është një karikaturë e jashtëzakonshme e cila do që të tregoj atë situatë të pakuptueshme, shpeshherë të ngarkuar edhe me biseda të kota, shpeshherë edhe me lufta të kota, por që në fund edhe në paqe duket që do të përfundojnë në luftë. Është një moment i cili do që të dalë si moment relaksi, por që s'ka si gjë të vërtet në përmbajtje, në thelb. E vërteta e madhe është se cili ka mendimet e veta dhe sapet e veta, nuk do t'ishte absolutisht e dyshim, po të mendoje që të gjitha do të çojnë në luftë, të gjitha do të çojnë në përpjekje. Edhe fakti është ndodhi. Këtu kemi një poster tjetër, ku duken pyjet malet e Shqipërisë realisht, një periudhë i cili ka përgatitur letra të shkoa kur jemi në kohën e Janinës, por është i veshur si greko e periudhë, por në fakt nuk përcaktohet nëse është greko e periudhë, përcaktohet më tepër se është shqiptar, me turqit nga mrapa, me një nales i bën, i gris letrat një turk, nuk e lejojnë, dhe me të gjithë fuqitë e mëdha, duke parë se çfarë është duke ndodhur. Por gjithmonë në male, në kodër, në sfond aty janë shqiptar, janë malsor, që mezisht po presin rastin që sa të mbarojë ky moment të bëjnë punën e tyre. Karikatura është e bëme në mënyrë të shkëlqyer në konceptin e dur të kohës. Zyrtarizmat pak rëndësi kishin, letrat pak rëndësi kishin, në fakt fjala po ju vinte gjithë atyre që ishin në periferi aty dhe që do kërciste pushka. Është shumë e qartë. Perandoria vetë nuk merrte vesh, edhe nëse merrte vesh nuk ishte e zonja, fuqitë e mëdha kishin dhe me arsye të përbashkëta, po në fakt nuk ishte kjo logjika. Ata mund të kishin një arsye të përbashkët, por nuk kishin interesa të përbashkëta. Dhe e gjitha është një karikaturë jashtëzakonisht bukur, një terren tipik shqiptar, dhe në periferi janë të armatosur, janë pikërisht ata që bëjnë sherrë të mëdhej, që duken si kaçak, maleve, kodrave, por që në fakt atyre do t'i lihet fjala e fundit dhe e fillimit njëkohësisht. Këtu kemi të bëjmë me një pemë, është një karikaturë tjetër, me një pemë me frutat e saj, që po merret nga gjithkush dhe që Abdylamidi, sultani, është i ulur dhe nuk është i zotit të kontrollojë më. Bile
tregon dhe nervat e përfaqësuesit prusian ndaj një sultani të tillë që nuk kontrollon dot më perandorinë e vet. Po ja han gjithë frutat perandorisë, kush jeti zoti. Aty duken edhe italianët që ndihmojnë, edhe francezët që ndihmojnë, edhe në përgjithësi një rrëmujë e madhe, edhe e bukur është flamuri britanik I cili po mushet me fruta. Është situata, është skena më e bukur e trajtuar për të treguar degradimin masiv, përfundimtar të portës së lartë. Tashi me pemën e madhe të saj, janë popujt kombe në brenda perandorisë, janë frutat e mëdha, territoret e mëdha, të cilat forzohen një nga një. Dhe karikatura e Il Papagallos është e shkëlqyer në vitin 1910-1911. Tregohet situata në mënyrë të mrekullueshme dhe pa pas nevojën të hysh shumë artikujve, kupton politikisht se çfarë po ndodh me një perandori të tillë. Kjo tjetra është diçka e tillë që I tregon okazionin që ka Il Papagallo për treguar se ç'bëhet me perandorinë, e cila është kthyer në një xhongler fryrës fyllit për të dhënë shfaqje gjarprish. Fuqitë e mëdha rreth e përqark, dhe në pritje janë pikërisht ata që diçka do të përfitojnë. Është përgatitja e kohës për mbi nxjerrjen e perandorisë në mënyrë tragjike jashtë funksionit të saj. Është një karikaturë shumë e bukur. E fundit është një poster I jashtëzakonshëm ku tregohen kufijtë e Malit Zi edhe Shqipërisë. Tregohet perandoria, tregohet Rusia me gërshër sipër, që natyrisht është në ndihmë të Malit Zi, por e bukur është se Shqipërinë e bën një femër shumë të fuqishme që po tërheq gardhin e kufirit, po prish përfundimisht kufirin. Dhe turku mbi kal nuk është më I zoti të bëjë asgjë. Është e vërtetë që në shumë raste Shqipërinë e paraqitnin si një femër të fuqishme, të fortë, të madhe, pavarësisht se dalin pastaj me kostume folklorike, mashkull me kostum folklorik, po kësaj radhe pikërisht Il Papagallo ka dashur ta tregojë Shqipërinë një femër të jashtëzakonshme, të fuqishme, me një kostum si e ka marrë mendja kombëtar, por të shkruar shumë mirë se kush është, e cila po prish përfundimisht, po heq gardhin e perandorisë. Pra po kërkon lirinë, po kërkon pavarësinë. Në të vërtetë është shumë e qartë, ajo është vetëm, po lufton vetëm, ndërsa Mali Zi ka në ndihmë me gërshër, cilat edhe mund të presin atë litarin cili po tërhiqet perandoria, në raport me historinë e vërtetë të ndodhur. Në fakt, e bëra gjithë këtë diskurs për Il Papagallon edhe për karikaturën politike të asaj kohe, sepse këto ishin edhe momentet për të njohur me shtypin e kohës. Atëherë nuk ka pas as celular, nuk ka pas as radio, nuk ka pas as gazetë që të vinte. Kur shikoheshin të tilla karikatura, në fakt kuptohesh edhe situata. Për fat, në arkivin e Muzeut të Shkodrës ekziston një sasi, cilët janë futur në një dosje nga ana ime, një sasi të fletëve origjinale, poster origjinal të Il Papagallos. Dhe me të vërtetë është një nga dosjet, reperte më të bukura që trajton historinë e këtij vendi, pikërisht në momente shumë të vështira, nëpërmjet karikaturës politike të Il Papagallos. Previously, we have covered a number of battles fought by the Ottoman Empire in the Balkans, yet events that happened in Albania were omitted, as we decided to talk about them in a separate video. The leader of the resistance against the Ottoman expansion in this region was a legendary commander, George Kastrioti Skanderbeg. His deeds would exalt him to the level of the likes of Stefan the Great, John Hunyadi and Stefan Lazarevic. George was born in 1405 to a formidable Albanian lord, John Kastrioti.
In 1415, he was sent as a hostage to the Ottoman court and started receiving military education at Enderun. Not much is known about this period in his life, but apparently he quickly moved through the ranks, and the Sultan even granted him fiefs in Macedonia and Bulgaria. That is when he probably gained the nickname Skanderbeg, which can be translated as Lord Alexander from Turkish. John Castrioti rebelled against Ottoman rule twice between 1428 and 1436, and most of his lands were annexed. Yet his son did not join this cause and continued serving the Ottomans until 1443. Skanderbeg and his 300 men would desert the Ottomans either prior to or during the Battle of Nis, where Władysław III defeated the forces of the Sultan. Providing the governor of Kruja with a fake letter from Murad, Skanderbeg took over the city. On March 2nd, 1444, he managed to unite the local Albanian and Serbian lords in the League of Leisure, thus forming a strong alliance against his former masters. Meanwhile, a power struggle between Murad II and Mehmed II created a power vacuum in the Ottoman Empire. And although Murad managed to defeat the Crusaders led by Władysław and John Hunyadi at Varna in 1444, the situation in Albania remained precarious. In June of the same year, Murad sent one of his best commanders, Ali Pasha, along with 30,000 troops to crush the Albanian rebellion. Skanderbeg moved to a field called Torviol to block the Ottomans. The Albanians had a total of 15,000 men, 8,000 cavalry and 7,000 infantry facing the Ottoman army. Skanderbeg had picked the battlefield beforehand and ensured his troops were paid and religious services were taken care of. Realizing his numerical disadvantage, he decided to use hit-and-run tactics and ambushes to make up for this. During the night of the 28th of June, his soldiers were resting, whereas Ottoman troops were celebrating, sure of a victory the next day. The battlefield was ideal for a defender with inferior numbers. It was only 4 kilometers wide, and a large army would have difficulty creating definitive battle formations. The next morning, June 29th, 1444, Skanderbeg utilized an old but still relevant crescent formation, which he learned during his days as an Ottoman captain, with infantry on his flanks and footmen and archers in the center. He also hid at least 6,000 horsemen, divided into 2 groups, on the extreme left and right. Seeing that the Albanian infantry was not supported by cavalry, the Ottoman horsemen attacked Skanderbeg's center. However, the Albanian footmen stood strong and managed to repulse the enemy cavalry. Skanderbeg knew that the Ottomans often used feigned retreats to dislodge their enemies, so he stopped his troops from chasing them. Seeing that, the whole Ottoman army attacked the Albanians and engaged along the whole line. As the valley was narrow, less than half of the Ottoman troops participated in the battle, the rest forming up into a second and third line. At Skanderbeg's signal, his hidden cavalry attacked from the right. However, Ali Pasha managed to turn part of his third line to nullify this threat. Skanderbeg then ordered his hidden force on the left to charge into the rear of the forces engaged with the Albanian right. This attack crushed the third line of the Ottomans and freed up all of the Albanian cavalry, which turned and charged the rest of the Ottomans from the rear. The Ottomans were now surrounded, and according to various sources, lost anywhere from 10 to 20,000 in this massacre, while Skanderbeg's casualties were below 5,000. The defeat at Torviol was a massive blow to the Ottomans, yet they were not going to leave the rebellious region in peace. Following the victory, Skanderbeg retreated to the city of Kruja. The Ottomans were still focused on Hungary and John Hunyadi, so the 3 armies sent to Albania between 1445 and 1448 were relatively small. Skanderbeg defeated them using hit-and-run tactics.
In the spring of 1448, Sultan Murad moved against Skanderbeg himself, with an army of at least 50,000. Although the Albanians employed scorched earth tactics and continually attacked the Ottomans, Murad managed to besiege the important fortress of Svetigrad in May. Skanderbeg attacked the Ottoman camp, but wasn't able to do much against the overwhelming Ottoman numbers. In July, Svetigrad's garrison surrendered. Fortunately for Skanderbeg, Hunyadi crossed into Ottoman territory, and that forced Murad to move against him. Hungarian and Ottoman forces would engage in October at the Second Battle of Kosovo. Some sources claim that Skanderbeg attempted to help Hunyadi, but wasn't allowed to pass through the territory held by the Serbian prince, Đurađ Branković. Regardless, the Ottomans won, and were able to turn their attention to the Albanians yet again. In 1449, their forces took over the fortress of Berat. A year later, Murad arrived in Albania and besieged Kruja. Skanderbeg had opted to take the bulk of his forces outside the walls of the city, and appointed Vrana Conti as the commander of the garrison. His plan was to attack the massive Ottoman army, numbering up to 100,000 from outside the walls. He employed this tactic. Whenever the Ottomans would get close to breaking in, he would divert their attention by attacking their rear. For nearly 5 months, from May to November, the Ottomans tried to break through the fortifications, even using cannons, but eventually this failed. Trying to bribe the commandant did not work. Realizing numbers would not bring victory and that winter was arriving, Murad decided to lift the siege and return to Edirne, where he would die and the throne would pass on to Mehmed II. Constantinople was the priority for Mehmed, so he sent other commanders to attack Skanderbeg in his stead, but they were defeated in 1452 at Modric and Mechad. It was obvious that the Albanian problem was not going away easily. In the meantime, Skanderbeg recognized the suzerainty of the King of Naples and Aragon Alfonso, thus gaining more funds and men. In 1455, Skanderbeg attempted to take Berat from the Ottomans and besieged the city. Believing that the small Ottoman garrison would be defeated soon, Skanderbeg decided to leave his forces under the command of his subordinates. This was a mistake. For one, Skanderbeg's commanders did not have his experience fighting in the Ottoman army. Also, a 20,000-strong Ottoman reinforcement army arrived under the command of Evrenos Isa Bey. Even though Skanderbeg rushed back to the city and repulsed Evrenos's troops, his army neither had the capacity nor the morale to continue the siege and had to retreat. Although not a decisive victory, the Ottomans saw the win at Berat as a sign that the war could be turned in their favor. After the death of Hunyadi in 1456, the Ottomans gained a respite on the Hungarian front. It became clear that the showdown between the Ottomans and Skanderbeg was fast approaching. The Ottomans mustered around 65,000 troops under Evrenos to crush the League of Leisure once and for all. As for the Albanian side, Skanderbeg had to deal with a perpetual problem that always bothered him: relatives and allies turning against him. It should be noted that the Ottomans, Venetians, rival Albanian nobles, and even the royalty of Aragon tried to manipulate Skanderbeg. Nevertheless, the prudent Albanian ruler managed to form a 10,000-strong army and prepared for battle against Evrenos. After centuries of mobile warfare, the Ottomans needed formations: archers in the rear, cavalry on the flanks, and infantry providing the bulk at the center. So, when Skanderbeg and his experienced men stormed the Ottoman camp near Albulena on September 2nd, 1457, there was nothing the Ottomans could do despite their numbers.
more than 20,000 Ottoman troops were killed, and their invasion failed. Albulena became the greatest victory of the Albanian resistance against the Ottomans. Between 1460 and 1462, Skanderbeg helped his suzerain Ferdinand of Naples in Italy, both as a commander and a diplomat. A new Ottoman incursion forced him to return to the Balkans. In July of 1462, he defeated another army sent against him at Mokra. In August, Skanderbeg entered Macedonia and defeated 3 Ottoman armies in quick succession. This forced the Ottoman Sultan to sign a peace deal in 1463. Yet, when later that year the Pope, Pius II, called for a crusade, Skanderbeg broke the peace, entered Ottoman territory in Macedonia, and pillaged it. However, Pius passed away before anyone else joined the crusade, so Skanderbeg was left to fight alone with minimal Venetian assistance. Still, in September, Skanderbeg and his 10,000 approached the Ottoman stronghold in the area, the city of Ohrid, which was defended by 15,000 under Sheremet Bey. Skanderbeg did not have enough troops to assault the fortifications, so he sent a small 500-strong detachment to lure the Ottomans out. This plan worked perfectly. The Ottoman forces rode right into the Albanian ambush and were slaughtered. More than 10,000 Ottomans were killed. Despite that, the remainder of the Ottoman army managed to escape and then defended Ohrid against Skanderbeg. Seeing that no crusader support was arriving, Mehmet sent another army, commanded by Balaban, against Skanderbeg in 1465, but the Albanian leader was able to defeat his opponent yet again. That was the last straw that forced Mehmet to muster an army that had between 50 and 100,000 troops and march against Skanderbeg in May of 1466. Skanderbeg had less than 20,000 troops, and despite his pleas, he received no assistance from Naples or Venice. Despite heavy Albanian resistance, Mehmet besieged Kruja. Still, the fortress held on under heavy Ottoman cannon fire, and Mehmet decided to retreat after pillaging the rest of the country and setting up an Ottoman administration in the eastern part. He also ordered the construction of many fortresses, thus limiting Skanderbeg's ability to continue his resistance. Kruja was besieged again in 1467, but the results were similar. In the beginning of 1468, Skanderbeg died of malaria. The Venetians took over the defense of Albania and continued resisting for a decade. Kruja would fall to Mehmet in 1478, which finally ended the 3-decade-long Ottoman-Albanian War. Still, Skanderbeg left his mark on the history of the region and was declared the Champion of Christ, entering an elite company.